te biologjia, është zbulu ora biologjike, profesor. Ora biologjike sa orë faktikisht kemi? Po, ka orë që quhet telomer. Që sa orë jam fakt? Ora biologjike. Tani ora vjet ki orë kronologjik që dim kur kena lind. Kronologjia. Dhe kjo është e keqja nga aspekti se me jetu se mendojmë që po plakmi. Është ora biologjike që matet telomeri, tani kanë zbulu shkencëtar tjerë dhe substanca, molekula tjera. Që me thonë kjo që i keti me puca me lise, ajo telomeri në kromozom është ajo pjesa plastikës, në ajo shkurtohet, kjo mund të shkatrohet dhe gjithë kjo që i lidhë. Dhe me thonë, ora biologjike është telomeri, me ushqim, me meditim, me këto që i folim, rritë telomeri, pambarësisht sa vjetë kronologjike. A të regon e orë, sa kemi jetu? Edhe sot, po. Një, po tani kanë gjetë edhe substanca që i shkoni matë 10 parametra gjakut edhe të regojnë ditën ku kime vdekë. Më ka, një ta merë glukonë, njën parametrë është sheqeri, tjetëri jonë telomeri, tjetëri është një dhe faktori IGF, një insulin growth factor, faktori kë, edhe të regojnë kompjuterit të kime vdekë mas një javë, mas 10 vjetë. Dhe me tha, ne edhe tani, kena vitet që në mrena nuk i dim si janë këto organet tona, enë tona, gjakut, nuk i dim edhe sa. Por, sot ekziston teknologji që ti matë këto edhe të regonës. E mira kësaj është që nese bëjmë drime, atëhere ajo që jej smut nuk ekziston më edhe jeton gjatë. Është edhe një tjetër student që e ke thonë,